Muhamet Veliu nga Top Channel. Zoti Kryeministër, gjatë këtyre viteve ju keni vendosur një standard kur keni thënë se Partia Socialiste nuk kthehet zyrë avokatore atyre të cilëve kanë probleme me drejtësinë. Çfarë ju bëri të ndryshoni nga ky qëndrim kur vjen fjala për zëvendës kryeministren Belinda Balluku dhe tashmë që anëtarët socialistë në Këshillin e Mandateve kanë në dispozicion 16.000 faqe të cilat i ka dërguar bashkë me relacionin SPAK-u? A e keni një bindje se janë të mjaftueshme këto prova për të realizuar kërkesën që ju ka vënë SPAK-u në tavolinë? Faleminderit. Tani, më fal, përgjigjem në pyetje. Keni dëgjuar ndonjë fjalë të vetme avokatie për rastin konkret nga ana jonë? Pyetje e kam këtë, nuk besoj. As unë dhe askush tjetër nuk ka hyrë në përmbajtjen e rastit. Por, ky rast ndryshon nga rastet e tjera sepse ka ardhur tek ne. Pra, nuk është një rast në rrugën e pushtetit gjyqësor, të cilin, si shumë raste të tjera, pushteti gjyqësor, në këtë rast prokuroria, e ndjek pa pasur nevojë të ndalojë në derën tonë. Apo jo? Dhe kur rasti vjen në derën tonë, flas të pushtetit legjislativ, atëherë pushteti legjislativ duhet shprehet. Nuk është noter i prokurorisë. Këshilli i Mandateve nuk është një zyrë noterie, është një quasi gjykatë. Quhet. Dhe parlamenti nuk noterizon kërkesat që vinë. I merr, i shef. Dhe nuk do doja në fakt ta kishe përmendur atë 16.000 faqe me prova. Se ajo më provokon. Më ka provokuar që ditën e parë. Po t'isha unë në Këshillin e Mandateve, do t'i thosha atyre që erdhën: "Çohuni, ikni dhe kthehuni me një dosje për Parlamentin e Shqipërisë, për deputetët. Nuk mund të vini këtu me 16.000 faqe që i quani prova." E dini ju që janë ato 16.000 faqe? Për pyes, për kuriozitet, ju e dini që janë 16.000 faqe që janë aty? Ha? Nuk janë absolutisht produkti i hetimit. Se s'ka si t'jenë produkti i hetimit. Nuk ka si t'jenë produkti i hetimit. Janë 16.000 faqe ku janë futur brenda kontrata, studime, ndonë arkivi i ministrisë futur brenda. Futur brenda. E kemi bërë paktin bashkë, apo jo? Mirësjellja jote është garanci për ty që unë do t'i përgjigjem pyetjes tënde pa asnjë hezitim. Mos më ndërhy se nuk jemi në miting këtu. 16.000 faqe janë një vandak me dokumenta zyrtar. Dhe kjo është afërmendsh. S'ka nevojë fare ta shohësh. USB-n e sjell nga prokuroria nuk e ka tërhequr asnjë deputet i Partisë Socialiste dhe nuk e ka tërhequr as ministria, avokati. Që të jemi shumë të qartë. Për të mos krijuar asnjë shteg që pastaj të tjerët thonë i kanë nxjerrë këta ato. Kështu që. Nuk kemi të bëjmë këtu me ndryshim qëndrimi, këtu kemi të bëjmë me një qëndrim të duhur, shumë korrekt nga ana jonë, sepse rasti vjen në parlament. Dhe përpara se të vinte në parlament, rasti erdhi u fut në territorin e pushtetit ekzekutiv brutalisht me një kërkesë skandaloze për pezullim e pandodhur në historinë e botës. Tani mund ta them me plot gojën sepse e kemi kërkuar gjithandej. Nëse ka një të dytë, nuk ka. Nuk ka ndodhur as në Europë, jo, jo, por nuk ka ndodhur në asnjë vend botës që të mblidhen bashkë një prokuror dhe gjykatë dhe të thonë pezullohet ky ministri se kështu kemi vendos ne. Kështu që erdhi aty një rast. Dhe duhej mbajti qëndrim patjetër.